Homeri, poema epike Odisea. Edhe subjekti i poemës së dytë të Homerit, Odisea, është marrë nga cikli mitologjik Trojan. Në të tregohen ngjarje që ndodhin pas rënies së Trojës. Një pjesë e këtyre ngjarjeve formojnë subjektin e disa poemave të tjera, të cilat nuk kanë arritur deri në ditët tona, por që përmenden nga autorë të ndryshëm, siç është për shembull Etiopiada, ku tregohet se si fisi luftarak i grave Amazone me mbretëreshën e tyre Pentesilen i vjen në ndihmë Trojës, ashtu si Hektori dhe ajo vritet nga Akili. Më tutje në poem tregohet se si Akili e qëllon në themër dhe e vret me shigjet Paridi, se si ndizet sherrri midis Odiseut dhe Ajaksit për shkak të armëve të tij. Pastaj vin me radhë ngjarje të tjera që paraqesin trimërit e mbretit të Etiopis Memnonit, i cili vjen në ndihmë Trojës. Poema mbyllet me varrimin e Akilit. Në poemën Iliada e vogël i këndohet Dinakris, me ndihmën e të cilëve Akejt pushtuan Trojën. Grekët ndërtuan një kal vigan prej druri, ku fshehen disa nga luftëtarët më të mirë dhe më të trima. Pasi e lan kalin pranë mureve të Trojës, grekët me anije të tyre shkuan dhe u fshehen në ishullin Tenedos. Të gjitha ngjarjet në poem shtjellohen rreth Odiseut, autorit të kësaj shpikje dinake. Episodi me Laokonin dhe ai i marrjes dhe i shkatërimit të Trojës përmbyn subjektin e poemës Rënimi i Lionit. Trojanët, duke vëzhguar gjatë kalin e drujt, bisedojnë ndërmjet tyre se çfarë të bëjnë me të. Në këtë kohë, falltari Laokon del përpara turmës dhe thotë se kali duhet zhdukur me çdo mënyrë. Atëherë, mbrojtëse e grekëve, Athena, për të treguar se gjoja Laokoni gënjen dhe që të humbiste gjurmët e zvërtetës, i dërgon atij nga fundi i detit dy gjarpërinj të tmerrshëm, të cilët e mbysin Laokonin bashkë me dy fëmijët e tij në sy të turmës, e cila mbetet e mahnitur. Trojanët, duke menduar se falltari Laokon u dënua pse kishte gënjur, e fusin kalin e drujt në qytet. Natën, Akejt e fshehur në të, dalin nga barku i kalit dhe i hapin portat e qytetit ushtrisë Akeje. Troja mbytet në gjak. Midis pak njerëzve që shpëtuan, ishte edhe Eneu, djali i hyneshës Afrodit dhe një burri të zakonshëm. Nga gjitha këto poema, vetëm Odiseja ka mbetur. Në të, trajtohet një material shumë i gjerë në një veprim të shkurtër. Ndërsa Iliada ka në themel të saj një subjekt heroik, Odiseja ka në qendrën e saj aventurat, endje që nuk kanë fund e plot rreziqe në situata dhe rrethana fantastike. Në poem flitet kryesisht për kthimin atdhe dhe rreziqet e shumta që i dalin gjatë rrugës pas mbarimit të luftës së Trojës, mbretit të Itakës, Odiseu të shumë vuajtur e mendjen prekt, i cili, siç thuhet në vargje, pasi pirgjet të shenjta ja shembi qytetit të Trojës, dallgësh ravgoi dhe njohu plot vise, njerëz dhe doke. Pas rënies së Trojës, prisit e ushtrisë Akeje u nisën për në shtëpitë e tyre. Por rrugës mjaft për tyre humbën e disa të tjerë me zi u kthyen. Telemaku, djali i Odiseut, i këshilluar nga Athena, shkoi në qytete të ndryshme të Greqisë për të marrë lajme për të atin. Shkon më parë në Pilos tek mbreti plak dhe i urtë Nestor, një nga herojt e shquar e luftës së Trojës. Pastaj shkon në Spartë tek Menelau, i cili pas mbarimit të luftës së Trojës u kthye në shtëpi bashkë me gruan e tij Helenën. Këtu falltari Protej i tregoi për fatin e herojve grek që luftuan në muret e Trojës dhe pastaj morën rrugën e kthimit. Disa prej tyre patën fat të keq. Djalin e Oileut, Ajaksin, e përpiu deti gjëmshum, kurse bariu i popujve Agamemnoni, sa po vuri këmbën në trualin e prindërve të tij, gjeti vdekjen nga dora e të dashurit të gruas së tij, Egistit. Edhe Odiseu, i cili kërkoi të kthehet në Itak, ku ka lënë djalin e tij Telemakun dhe gruan besnike Penelopën, rrugës e mundon hyj Poseidon, i cili e flak lundrën e tij nga një vend në tjetrin, duke ngritur stuhi e rrebeshe që pengojnë kthimin e tij në atë dhe. Në fillimin e poemës ne e takojmë Odiseun në ishullin Ogygia, ku jeton nimfa Kalipso,
e cila bie në dashuri me heroin, dhe në vargje kjo shprehet. E mban ajo nifë në tinzare, atje dërziun, që i ngrys ditët e tia me lot i pangu shëlluar, dhe i vjen rrotull ta bëj për vete me fjalë të ëmbla, plot dashuri që t'i shuaj mallin e kthimit në vatër. Subjekti i Odisejës zhvillohet në vitin e 10 pas rënies së Trojës në dy plane paralele. Në njërin tregohen aventurat e heroin dhe në tjetrin ndodhit me gruan e tij në Itak. Penelopa ndodhet në një situatë të vështirë. Ajo përsekutohet nga të rinjtë aristokrat, të cilët duke përfituar nga mungesa Odiseut, mblidhen në shtëpinë e tij, i grabisin pasurinë, shtrohen në gosti dhe kërkojnë me këmbgulje që Penelopa të bëhet gruaja e njërit prej tyre. Telemaku ankohet në mbledhjen me popullin, por ky është i pafuqishëm përpara të rinjve aristokrat. Ndërkaq, nimfa Kalipso me urdhër të perëndive që preken nga fati Odiseut e liron sklavin e tij. Por Poseidoni e shkatron sërish lundrën e tij dhe mbretin e shumë vuajtur të Itakës. Dalgët i ngrihen si mal dhe e flakin në përdet 3 ditë me radhë, derisa e nxjerrin në vendin e Feakëve, ku studion mbreti Alkino. Odiseu i lodhur dhe i raskapitur sa po del në breg, bie në një gjumë të thellë. Aty i gjen vajza e mbretit, Nausika, e cila e shpije në palat, ku përnder të ti shtroj një gosti madhështore. Këtu rapsodi Demodok këndon ngjarje nga lufta e Trojës. Kështu merret vesh se si grekët shtinë në dorë Trojën me ndihmën e një kali të drujt. Tregimi i Demodokut e preku thellë Odiseun, të cilit ju ngjallën kujtimet vjetra, dhembje e brenga e pushtuan, e lot i rëshqitën nga faqet. Mbreti urt Alkino, duke parë lotët e Odiseut, i lutet t'i zbuloj emrin dhe t'i tregoj për aventurat e tij. Tregimi i Odiseut zë katër këngë, pra nga kënga e 9 deri në këngën e 12. Ky është një kallëzim fantastik, plot çudira e fuqi magjike për vende prallore. Ndoshta është pasqyrimi poetik i aventurave të jashtëzakonshme që takonin tregtarët grek në rrugët e tyre të gjata. Jam Odiseu, i biri i Laertit, i njohur për mendjen time dinake, me emër të ngjitur gjerësi për në qiell, unë banoj në Itakën plot diell. Kështu e nis tregimin e tij Odiseu. Pas shkatërimit të Trojës, ai bie në vendin e lotofagëve, që ushqeshin me bimën e ëmbël mjalt lotos. Kush hante këtë bimë të çuditshme harronte me një herë dheun. Vende plot magji e përbindësha prallor kalojnë si në një film për parasyve të lexuesve. Tani ne shohim Odiseun në shpellën e ciklopit Polifem, të cilin Odiseu e verbon për të shpëtuar shokët dhe veten. Që nga kjo ditë fillon përsekutimi i Odiseut nga babai i Polifemit, Poseidoni. Zemrimi i Poseidonit ndaj Odiseut përcakton peripecitë e tij, ashtu si zemrimi i Akilit përcakton ngjarjet e luftës në Iliad. Më vonë Odiseu bie në ishullin e mbretit të erërave, Eolit. Ky i jep Odiseut si shoqërues ndihmësin e tij, Zefirin, me një kacek ku ishin mbyllur erërat. Por bashkulltarët e Odiseut, në kohën kur ky po flinte, e zgjidhën kacekut, duke kujtuar se do të gjenin aty arë dhe argjend. Zgjidhën kacekun dhe erërat gjithë u vërsulën për jashta. Duke ngritur kështu një stuhi të tmerrshme që i largoi përsëri anijet nga brigjet e Atdheut në detin e hapur. Odiseu, i cili po çmallet nga larg me brigjet e Itakës së dashur, ndodhet përsëri në vende të panjohura. Tani e shohim heroin në ishullin e magjistare Circe, e cila ka magjepsur Odiseun me bukurinë dhe përkëdhelitë e saj, aq sa gati e harroi Itakën dhe familjen. Sipas këshillës së Circesh, Odiseu, përpara se të vazhdojë udhëtimin, thërret nga Hadi hijet e të vdekurve. Këtu, para folës si Tiresi, i tregon Odisejës për fatin e mëtejshëm, për fatkesit dhe rreziqet që e presin në rrugën e tij në përdetin e Kaltër,
për dhëndurët që persekutojnë Penelope në Itak dhe kërkojnë dorën e saj. Tiresi jep këshilla si të veprojë në botën e përtejme. Odiseu bisedon me hijen e nënës së tij, me shpirtrat e shumë herojve, midis të cilve edhe me Agamemnonin, i cili tregon për tradhtinë e zezë të gruas së tij, Klitemnestrës. Interesant është sidomos takimi i Odiseut me Akilin, me gjithsa në atë botë e kanë zgjedhur si mbret, Akili urren vdekjen. Ja që i thot ai Odiseut: "Mos u mundo të sajosh ngushëllime për vdekjen. Më mirë thisha bari e t'i bëja shërbim një fshatari të huaj që do t'jeton të i varfër, pa pasur të ardhur a shumë, se të sundoj për mbi shpirtrat e vdekur të botës të terit." Pas i shpëtoi nga Circea, Odiseu bie në një rrezik të ri. Ai lundron pranë ishullit të sirenave, kënga të cilave ka një fuqi të madhe magjepsëse. Odiseu nga frika u avullosi veshët me dyll bashkulltarëve të tij, kurse për vete dha urdhër ta lidhni në drekun e lundrës. Kur Ania kaloi pranë ishullit të sirenave, ato nisën të këndojnë me zë këmbues. Odiseu magjepset nga kënga e tyre dhe dëshiron t'i dëgjoj përsëri. Bashkulltarët e tij nga frika e lidhin edhe më fort pas drekut dhe vazhdojnë të lundrojnë me shpejtësi të madhe. Pasi kalon dhe këtë rrezik, Odiseun e shohim të vozisë në një ngushticë midis dy përbindëshave të rrezikshëm, Shilës dhe Karbidit, të cilët janë dy shkëmbi përballë njëritetit në grykën e Mesinës, në Sicili. Sa po kalonin ngushticën e vogël, me shpirtët i shtruar mes për mes Shilës dhe Karbidit, ajo përrufiste ujin e hidhur të detit me zhurmë të tmerrshme. Kur vjell deti i tërë, valon e buqet si kazani që zjen në për një zjarë të madhë. Si pas gridhënës, po t'i shpëtoje Karibdit, do t'bije pa tjetër në gojën e Shilës. Këte i mbetet dhe shpreja, të biesh nga Shila te Karibdidi. Do me thënë, si pas proverbit Shqip, të ikësh nga shiu në breshër. Pas i u mbet gjashtë shok, të cilët i gëltiti përbindëshi, Odiseu me të gjitha ta të tjerët, vozitën më tutje. Stuhia shkatron lundrën e Odiseu dhe të gjithë shokët e ti mbyten. Vetëm a i shpëton dhe bie në ishullin e nimfës Kalipso. Këtu mbaron tregimi i Odiseut në gostinë e shtruar për të. Të gjithë preken nga fati i tij dhe Alkioni u jep urdhër feakëve të pajisin Odiseun me gjithçka që duhet dhe ta shpije në Itak. Ky arrin në Adhe dhe kalon disa ditë tek bariu i tij Eumeu, i cili nuk e njeh të Zotin. Këtu sipas këshillës së Atenës vjen edhe Telemaku. Odiseu i tregon të vërtetën të birit dhe pasi përgatisin planin e hakmarrjes kundër të rinjve aristokrat që kërkonin dorën e Penelopës, shkojnë në shtëpi, ku mëtuesit vazhdonin të hanin, të pinin e të mundonin zonjën e shtëpis me kërkesat e tyre. Penelopa pasi i kishte mbajtur për shumë kohë me shpresë se do të martohej kur të mbaronte pëlhurën proverbiale, e ndodhur ngushtë, u thot se ajo do të zgjedh për burr atë që do të kaloj shigjetën e Odiseut përmes 12 unazash. Por asnjë nga mëtuesit nuk është i aftë as ta tërheqë harkun e rënë të Odiseut. Odiseu që ndodhet aty kërkon leje që të bëjë ai një provë. Harkun e sert me dorën e djathtë tërhoqi, pastaj e la. Si dallëndyshe fluturoi shigjeta e me fshikëllim të mprehtë çau hajrin. Në kraharorë dhe ndurve ju drodh zemra e ju ndërrua fytyra. Penelopa e njeh të shoqin. Ajo e kupton tani se pas rreckave të varfanjakut fshihej Odiseu. Ky, i ndihmuar nga Telemaku dhe Atena, i vret të gjithë dhëndurët mëtues. Pas i vë rregull në shtëpi, zbret në botën e të vdekurve dhe aty takohet me Taatin Laertin. Ndërkaq, shpërthen një revolt kundër Odiseut që vrau shumë djem të aristokracisë. Kjo shuhet më në fund me vendosjen e paqes midis Odiseut dhe të afërmve të të vrarve. Me këtë episod, merr fund dhe një nga poemat më të bukura të gjithë historisë, e shkruar nga Omeri i Madh, Odisea.